Me këtë bythqirin tjetër prej poke, që është ai fajrin, ki ja shifsha motrën prej pjedhit edhe ati, kishte thënë, ku je o Viktor, unë isha më live, ata thonë prit mu. A pa vesha ndodhi sot me Bellin? Qa, ka djall. Kam qenë gjumë, tani jam zgjuar. Na, iku edhe Belli. Qa, ka djall. Kush Bell? Ai Belli me dhomë porcelani. Ha, çaj ndodhi? Qa ka djali? I gjujtën? Ah. Qysh mram të e prit në 3 të natës këtë derë. R, ati Kosova që janë të di vllaj vllajt ati Reza? Po, ati vllajt ati gangsterit, ati Reza. Sa që pas ka më mirë për rëpshit. Rëp ta i gjujte. Në në motor, ju të gjujt me po makinë mrena, makinë vetër. A ka qi TikTok? A ka qi TikTok? Në kanë gjerë sepse ka shku drejt në polici për momentin, po ishte mbi një live ku i ranë. R. R. Po prapë kam bo me me të më thënë. Po, po, qa ka djali. I pasa gjyt, i pasa ra Kozaku, pra. E vërtet, Kozak, bra, që ishte. Kozaku. Ai që pagu. Kozaku goditi më në fund. Mm. Kjo do bëhë shumë. Hyq që të të gjuka gjubi, se bëhet bi jas TikTok, asi që bërzit të këtë folit. Ki TikToku a bë bish. Pa të që në Roma. TikToku unë menoj o bish që është ky një biznes personal edhe njerëzit Për çështjet e ditës. Kur e shikojnë që nuk ka lek mos edhe shqiptarët s'po gjujnë ma, e kanë kuptu skenën. Ka du me respektu në njënin vetë. Normal është shoku, kush gjun më tani. E, unë higa të përshëndes, veç ta shoh për shen se kam i lojtë madhe me Metin. Okej, të rritë zoti, qa. Rëp, po në anë e motrë jo mërë se nuk e banë unë. Po gjak ftoft, hajde herë shto gjak ftoft, hajde herë. Rëp shaje gjak ftoftin, sa të kesh ta ka. Po qa ti shash ati, ati a shiu grun syla shaje, thot. Hërë gjak ftoft tani. Maje në anë e motrë, mirë ta po qa më, më, qa grun, grun ati e ka shi tan, e ka shi tan, tan Shqipëria më shok, s'ka met i bardhi zi pa shi, e ka më syla. Po, a është ish nusja jote she, po ku ta kare ti për ish nusën, është shumë. Po sa ish nusja më vlla, ajo është një vajzë e smuna, goca gjajë se smun, urti, se kanë nxjerrë e ka po, qokë. Si nxore që është gjana është gjë, pse preve, pse pret besë është shumë, ore zi, atë kam qitu në herë. Po, ti fute Klajdin kur më shante mu dhe sylën nga goca. Po, po, ma ka, po, ma ka e mo për te për sylën. I rob të moj si do të ata qipë po, ta si motre. Ata shifsha familja, që se i pa besë që e rëpshimi. O ti syla, vdek nëna, sol, o ta si varreze do ti shkardej grunë. O, ka këtu sebi Dubai e rëpshimi e ka këtu. Ty syl, që ku je ti syl? Po s'ti shkërdheva dhe të vdek o syl, sone, më vërë. Ki, o, ja, o syl, ta shifsha grunë, o syl, ta shifsha nërën e familje. Ti, një orë koti syla, ta shesish për jashtë tash ata, para se të vjeti shqirëpt edhe ty syla mren. I orë, i orë. I orë, syla, ke me dal jashtë, po s'ti shiva dhe ty njerëz në vërë, o syla, kam vdek. I orë, ty më të shirë jem mësu me tarë që kishi ty, e me të dhënë hamburger semi do bajt, o të shifsha. Ore, gjë pak e kam mësu sebi, sebi rëpshimi e kam mësu. Qitja, Qitja grun, qitja, klajt. Nxjerrja grun. Nxjerrja grun të shi ai syla, nxjerrja shia motë krejt. Ja, shi. Ty sy, një orë ke, një orë vdek nëna ty syle, një orë ko ke. Po nuk të shkula me gji magazin e me ta fut karin goje gjeta që ata mrena, kam vdek. Kash, me këte motër shirin, ky e mësu me harë shakisha, ty e të shifsha motrën, me marrë në i leko pjedh nëne të të hamburger. Ti e mësu të shi motrën. Ore ka fut se më rëpshime ka fut. E di more, e di më në skërdhim, ore. Shitja videon ti shi grun, shitja. Shitja, ty do të shi motrën, hajde syla këtu, hajde futën live, hajde ti syl piçka që e mon me cingare ashashat, hajde ti syl këtu. Hajde ti syl piçka këtu. Gruan më burr, syla ma për ti shi gruan. Hajde ti syl piçka, se y Lea, foto ti syl piçka se nuk ta shih më një. Nxjerr, nxjerr e grunë. Nxjerr, nxjerr. Nxirja herë t'ja shirët, nxirja. O të shifsha motrën, o të shifsha familjen, o ta shifsha fisin, o t'i shifsha motrat të gjakftofti, o ta shifsha nënën tane serbe që e ke n'gojë, edhe ty syl rëb m'pjellë t'i shifsha syl këtë kesh mrena, një orë po e majte ma mrena do t'i shi motrat edhe ty të fillu deri Maqedoni. Kaq. I orë koke o syl, i orë, i orë maje mrena. Mos e nxjerr gjakftoftin. I orë. O syl kurva. I orë ke ti sylë, i orë ti pjedhoc. O ai qin grua ti thot nxirre, ai qin grua O ta shifsha motrën në gjakftoft. O ta shifsha motrën, nxirja gruan në nxir. Nxirja gruan në nxir. Nxirja. Një sekond ta gjej video, më se kam shumë video. Nxirja. Ai ai duke shet më shok si i qin gruan o bir. E nxir, o më vdek nëna një orë shej syla nuk e man mren si ja shkardhej edhe fisin sylës ja fus kapzerrin në Po, gojë. po, syla, po, syla. Po, një orë, që ku ke ti syli, të pashto, një orë e gjenë gjak ftoftin mrenë që aty, ti shkardhej edhe të vdek ty që të kesh mrena. Kash, i orë koke, ta mosh gjak ftoftin që aty mrena. Ti shkardhej edhe të vdek ty syl më goj, ka të kesh mrena. Ty gjak ftoftit kanë qi motrën, edhe shkovet që semi do bëjt 3000 dolar me harë hamburger të qifsha. Bravo, ta me e kuptove. Me rëp qi muti. O të qifsha ti. Nxirja më gruan që të qi motrën. Ti dhasim goj ta tallim karin herë. Nxirja herë. Nxirja më motër shqirit. T'ja fusim karin goj herë grus. E të na i lepije që të bole më të qifsha motrën. Drogazhi më të qifsha motrën më drogazhi. Drogazhi më të qifsha motrën. Nxirja më shqia motrën, nxirja shqitja dhe pidhin. Gjak ftofti ke shtëpia jote. Unë kaq di me të thënë. Edhe ti e di vetë mrap. Ti vetë se Ty syl, me atë motër shirë nuk merrem, se ajo motër shirë do fam. Ty syl. Paguaj Semi, shi që u ka bazje. I ka premtu Semi, varë se Florinit ati. Ka shku në Zvicër që u ka shu, sa të tallë karin me të mërbur. As si ka fut Semi, as si gja. As mos e shoj mo Semi, shoj shtë në në shima, vare karin. Edhe di që i ka bo. I ka shu varësen e Florinit, nuk, ka, kanë prit varësen e Florinit të djesë që u ka shu. Kanë dalë sot e kanë shu. Rëp të e motrën. E kanë sha dhe Semin sot, rëp të e shpis. Me gjithë sylën. E kanë shajt prapë sot. E kanë sha sot edhe Semin, nënë e motë se ka fot. Si fot Semi më burë, arrat kari, po nuk bën qështu gjonër. E Po bën ai. Semi, po Semi she lekët par si i tha i dha fjalën par për lekët më shok. Si ja Po, ka lek shu i ka dhënë, po si ka dhënë varsën e Florinit as lek, i ka shku në Zvicër si ka dhënë. Rëp të shtëpisë, e di unë o bish, nuk e ka shër. Rëp të motrën nuk e ka shër, e di unë e ka shër sot Semi na erdhi. I ka bo video, a erdhi në Zvicër s'na dhe, nuk na dhe varsën e Florinit. Do varse, shkojnë i shin motrën edhe i blin varse armiku. E të qifsha motrën, o të shkërdhefsha familjen. O të qifsha familjen, o të qifsha familjen, o të Semi qifsha është i pa, o o më si gjoj sekond, do më gjesh pak, a bën pak ma bet një herë. Pret ta bijat e sylën musha me fut në live. Jam të dal pak ta fus ta di gjenerej krejt. Hajde pak. Ku të? Live-in me mu të qifsha fisin goj, ku do kari takohena. O rapet se të qiva familjen mu në goj mër bur. O vlla, shumë e mirë kjo për zotin, ne, na, na prishi tripi ky. O moj si doda ti qifsha krejt 10 vllezrit një nga një mbyth. Që unë ti qime vërtet aty në Tiron, ti palloj ti lej dhe shtatzan. Nuk e di a ngelen të gjithë. Po njonin nga ata do ta lej shtatzan, ta premtoj. E do të bëj me kopil. O të qifsha familjen Doda, o të qifsha fisin Doda, o të vdek nona me kancer mbyth. Unë kom me ta qi familjen që e ke fike dhe këte ke frik me fol live me mu. Ke frik mu përballë me mu se unë të qi rob. Ti sa kërkove o lypc TikToku, sa kërkove, i kërkove një luan, o të qifsha fisin. Sa i kërk Marta Doda, plaka shurrës. O Marta Doda, ma gjej çik Marta Doda në Facebook, shpejt. Futu çik Facebook. Marta Doda të ëngsha pidhin. Marta Doda, ku je moj? Marta, ku je moj të qifsha rob? Dhe këti Albertit mungoj. Mrapa po na del tani sikur ke lidhje me Interpolin. Mrapa të kanë kap, të kanë arrestu, të kanë qim byth atje në burg. U të qifsha rob të moj si Doda ty, e familjes tate që të ka dhonë këtë lloj edukimi, lloj edukim fis shirash, pidhëropshash, rrac shirash, pederastash, pidhëropshash, të shkërdhefsha fisin o mojsi, mos të lonqa njerin fis pa ta qi. Se më ngelet merak. Y, a është e vërtet që i kam bo shurrën kokë, shurrën kokë edhe keq fare. Ça ke o vllai, tu më shajt ai Mojsi Doda, është bo me atë pidhin e robëve. Po ku ka byth ai të vinë në Zvicër, këtu në Zvicër, ja qim robt ne atij direkt sa zbresin në aeroport, pa kalu aeroportin. Në aeroport ja qim robt. O Mojsi Doda, unë të qi rob mu më pidha, kupton, nonën ta le invalide. Nonën ta le invalide, o Mojsi Doda. Nonën ta le invalide, o të qifsha rob në pidh. U bone ti me atë Klajt Fisqirin, me atë Klajt Kurdin, që i kena dhonë 2500 pound. E kam nështë. Bro, parla français. Ta çuna të folin français, unë s'di, a kupton. Po të qifsha rob mu më pidh. O moj si shurra që të kam bo shurrën i qifsha rob. Si nuk të vje zorella del akoma në TikTok. Nesër ze mund të bëhesh me fmi, fmija jo do dali, a kupton do ngjoj horlliqet e babës vet i kam bo shurrën kokë. Hajde de mu mu tentun me m'vra që i qi rob, a kupton. Mu ma futën me çekiça, me ça kishin, me shkopa, me ekra, me thika. Tuntun me m'vra. Po ty e të qifsha rob, ty të bon shurrën o kar, ty nuk të vje zor. Ty duhet të të vi zore para punës. Unë se di si del në TikTok. Edhe tani akoma ja merr karin goj, ça e ka ai? Ja merr karin goj El Parubit. Edhe vazhdon merja re, se mirë bon që ja merr, se s'ka kush të mbron tjetër ty në Amerikë përveç Elit. Respekte për Elin, po Elo mos të ngeli atri se ti e di ça rangu jam dhe shoku. Siç flet ai flas edhe unë, a kupton? Shurrën kokë, shurrën kokë lale. Ate ça i keni bo, folim realitetin. Le t'i djegi ta maj. Vet kishte qef t'i bonin shurrën kokë, ja bon shurrën kokë. Ja bon ondrën në realitet Viktor Shurrës. Se ondër e ka pas, me rob shpije me i bo shurrën kokë, Eli. Eli është milioner, normal, ka dëshirë t'ja bëj shurrën kokë. Edhe t'i qifsha rob që ma shajte këtë shokun, që ky s'ka faj fare. E para punës, ta dish ti. Dhe vetëm se ke shajt kjo do hash karin një çik ma fort se ç'do ta haje. Vetëm se ke shajt këtë do ta hash karin një çik ma fort. A kupton? Kari do kërcej te bytha jote më shpesh. Do hidhesh lart e poshtë, lart e poshtë, lart e poshtë. A kupton në të qifsha rob? Do do s'do të lej njeri pa të shkërdhy. Ditë, natë, mëngjes, drek, dark. Do të qi rob, do ikim banjë, do bëj foto Mojsiun. Do të bëj foto aty ke banja ime, kjo turaku, aty ku dal me bo mutin edhe shurrën, gjithmonë mjes, Kur të bëj shurrën do hudhi video në TikTok tu bo shurrën edhe Mojsi aty tu majt gojën hap. Do gjej një foto me gojë hap, gjasme jam tu ta hudh aty, kupton? Te ka me të bo, kjo është e gjitha.